Partit politike, teorikisht dhe praktikisht, janë bashkim vullnetare njerëzve me vizione, ide, pikpamje, projekte dhe përfytyrim për bashkë, për vendin në cilin operojnë partit, veprojnë. Unë nuk e di se çaj bashkon realisht, bashkim Sali Berishën, Gaz Bardhin, Orit Bylykbashin, Luçano Boçin, Flamur Nokon, përveç xhelozisë për një tjetrin, dhe përveç rendjes poshtë balkonit se kush do marri shikimin më të dashur të Sali Berishës. Ky është problemi. Ata sot nuk janë një parti politike, janë një sekt. Që sekt, një gardë republikane e Sali Berishës, të cilës në janë shtuar një 2-3 ushtarë jashtë fundit që kanë vrarë disa ushtarë të këtij sekti. Dhe ajo ushtri, ajo tog, ai sekt është duke u shpërbër edhe për të arsye. Pra unë kam miq shumë njerëz aty dhe e di që në kryesi ka pasur 3 orë gjysmë debat, kanë qenë kundër në blok gjithë kryesia. Dhe Sali Berisha i mbi vendos kryesisë duke ndryshuar statutin po pa votuar personat. Tani, që kjo është i pazari rëndomt, midis disa deputetve që e kanë thënë hapur, po, ma ka thënë Sajmi Koreshi studio dhe vetë këta tjerët, që ne po shkojmë Sali Berisha se ka më shumë vota. Pra, faktikisht, ta nuk qajmë vota atje. Se po të kishim vota, do këshim bërë atë që u ka kërkuar unë 2 vjetë kërë jam vetëm e Ipsen Elezin, që të bërë një parti politike, një projekt politik, do i bashkoheshim dhe ne dy. Nuk e bënë asnjë ditë. Asnjë ditë se bënë. Vetëm flirtonin, sa këtë e se ndaj me lapë se letë në dorë, nuk e bërë logaritë. Ky është Gazmend Bardhi me këta tjerët. Sa vota kanë këta, si individ, sa vota kanë këta? Ku merë me shëta? Njerë janë 11, njerë 12, njerë hypën njerë nga karoca, dashula, i ditë është me gazin, i ditë zbreta karoca gazin, i ditë me doktorin, i ditë zbreta. Jo, si individ, këta, nuk përën të në logari, sa vota kanë marë në... Dy grupe janë të qarta në Partinë Demokratike, sot. Një është grupimi jonë me 11 deputet, tjetër është Sali Berishës me 14 deputet. Këta të tjerët nuk din as vetë kë janë. Janë holandezë fluturues. Sot janë sanë deri një ditë tu, një ditë atje, vajsur dhe lapsi. Po morni sinjal që Berisha do i ketë keq punën zgjedhje, do vinte derë aty, do i thonë Lulzim Bashkë do bëjnë një letër. Keni informacion, keni informacion, ka njerëz që po tentojnë kalimin prapë te grupi juaj? Shikoj, them drejtën, sa më shumë kohë kalon, aq më vështirë bëhet për të kaluar sepse nuk është cirk politika. Pa tjetër që ka një grup deputetës aty që nuk janë shprehur ende, që ja unë besoj që janë njerëz që kanë një farë digniteti, por që edhe kollaj të bësh politikë të kotë vështirë, nuk është. Të them drejtën, po unë besoj paktën se s'do të jasë për vete kur, po nga dy të rakte i kam bërën politikë. Edhe si ku ta lëdhë sot politikën, paktën 2005-ën, që i dham i program ideologjik partisë, një identitet, që janë përplas me leadership në partisë 2017, 21-ën dhe me Berishën mbrapa, i kam lënë ca gjëra, në kuptimin, si e kam parë unë politikën apo pa me morale dhe kam pagu dhe Kosovë për të punë. Apo. Kurse këta njerëz, këta të tjerët, e kanë të vështirë ta bëjnë të gjë. Prandaj them unë që në politik nuk bësh, shikoj, politika nuk prodhohet në seri, në fabrikë. Dhe gabimi që bën çdo pik, çdo qasje autokratike në politikë, dhe është eksperiencë mira vjeçare, është që mendojnë që mund të shumëfishojnë politikanët në fakt që nuk janë politikanë, po janë mbështetës pa kushte të udhëzve autokratë. Këta njerëz, lanë ta me drejt, nuk kanë bërë asnjë betejë politike. E vetmja betejë që kanë bërë këta, ka qenë on krahët amerikanëve kundër Sali Berishës, on krahët Sali Berishës kundër Lulzim Bashës. Vet nuk kanë bërë as edhe një kokër betejë në kokë vet. Dhe kështu nuk ndërtohen elitat politike. Elita politike del nga përplasja, del nga betejë. Nuk del nga të qëndrurit mbas shpatullave të kryetarit apo kërcimit mbi shpatullat e kryetarit. E pastaj kupton ndonë kryetar çdo 2 muaj, pastaj me një këmë te, një këmë ande, se të në tiranë se të shklyesh për kamësh.